Dhe njësë me zysh në orën, si që thrasim ne ndryshe. Nuk e di, në parim, je dakord për këtë ligj të hedhur për konsultim publik për nënat sorogato, cilat janë ato shqetësimet në momentin që ke dëgjuar në lidhje me këtë? Nëse do më thoja se cili do ishte projekt ligji që duhej hedhur në këtë kohë, nuk do mendoja që do ishte ky projekt ligji për nevojat që kemi dhe për situatën aktuale ku jemi. Po do mendoja që projekt ligji parë që duhet ishte ai projekt ligji që unë kam depozituar para se të isha në momentin kur isha deputete e Parlamentit Shqiptar dhe më pas Utorroqja, që lidhet me integrimin e politikave, politika integrale dhe ligji për moshën e tretë. Ne jemi vetëm një vend që nuk ekziston një ligj për moshën e tretë, që do të thotë për shërbime integrale në familje dhe për gjithë nevojat kur shohim që popullsia po plaket, kur shohim që kemi uljen e numrit të lindjeve dhe kur shohim situata të shumë të ngarkuara. Gjithsesi, duke u referuar kësaj ideje që po hidhet, mendoj që e para, në qasjen time si sociologe, nëna surrogato më vret një veshin dhe më kërkon atë që quhet një kakofoni shumë e madhe, pasi fjala nën me nën surrogato nuk qëndrojnë me njëra tjetrën. Nëna o do tjetë nën, ose nën surrogato në gjuhën tonë shqipe nuk qëndrojnë. Që do thotë që në momentin e parë të etimologjisë dhe të cilësisë së fjalës, kemi të bëjmë me një situatë e cila krijon një tendencë para gjykuese për statusin, për modelin dhe për situatën e nënës. Më pas, për ta parë me shumë kujdes dhe me shumë vëmendje, jo më larkë se për para një jave, më shquar një SMS nga disa mësues të një shkolle të mesme, të cilët alarmoheshin për një fakt shumë të rëndë, për faktin ku të rinjt adoleshentet, vajzat të moshës 16 deri në 17 vjet, mund kryejnë abort edhe pa lejen e prindërve. Kanë kryer. Po. Bravo. Pa lejen e prindërve dhe situata abort. Po. Një minutë, më lër ta mbaroj dhe pastaj do t'ja ulej fjalën ju. Jo, se do të flasim edhe për këtë. Po. Po. Kjo lloj situate është kthyer në alarm në një bombë që nuk po bërtet ende, për arsye se bëhen pa veprimet e prindërve dhe kalon që gjendja mbas abortit, jo një herë, po dy herë, apo tre herë, për situata nga më të ndryshme, ndodhë që të rinjt mund të shkojnë dhe drejt bret vrasjeve. Pra kemi një problematik shumë të madhe sociale, e cila në këtë situatë sociale reale në Shqipëri, kur vjen ky projekt ligj nga Ministria e Shëndetësisë, kur unë do mendoja që Ministria e Shëndetësisë duhet sillte disa projekt ligje të tjera, mendoj në qasjen time, ndoshta empirike, se nuk e kam studiuar të gjithë bazën ligjore të plotë, ka vend shumë përpara se të vi për një diskutim mbarkombëtar dhe unë ta quaja duhet jetë një qasje referendumi, sepse nga situata pozitive do të kthehet në situatë negative, do të jap argumentat më pas gjithmonë në impaktin social dhe pastaj në impaktin e shëndetit dhe në nevojën që kemi si sot që kemi një ulje katastrofale të numrit të lindjes së fëmijëve dhe kjo do të krijojë një problematik shumë të madh në statusin e raportit të familjes. Po. Kur sot ne e dim numrin e lartë të divorceve dhe dhunën që po ndodh. Po, ulje e numrit të lindjeve edhe për shkak, zonja Malaj, për të pamundësisë të çifteve për cilën jetë një fëmijë, dhe në këtë mënyrë nëna surrogato i vjen në ndim. Jo, nuk është kjo. Nuk është kjo arsye. Me një nga arsye, pa tjetër që janë shumë. Gjendjet pretekse dhe shkaku dhe nuk është kjo. Duhet të bësh politikë tjetër sociale në emër të asaj që quhet shtimin e popullsisë. Ka disa faktorë, jo vetëm biologjik, por dhe social për të realizuar. Dhe po të shikojmë, kjo po kthehet në një situatë që unë nuk do doja ta thoja, sigurisht jam shumë pro nënave që ka nevojë për këtë gjë, jam shumë dakord që të shtohet edhe një bazë ligjore në momentin ku kemi nevojë për të ndihmuar këtë kategori, po pyetja ime e parë që ju drejtoj juve, me që jeni edhe një nga njerëzit më të njohur dhe bikeshësime që është aty në studio, a ka bërë Ministri i Arsimit një statistik për të thënë realisht sa nëna janë që nuk lindin? Sa nëna janë që bëjnë infertilitetin dhe nuk realizojnë? Dhe pikërisht, me qenë se ky numër është kaq shumë i madh, nëna kthehet në një bumerang dhe duhet ta bëjmë këtë gjë? A mos jemi gjë në gjendje lufte që duhet të realizojmë këtë gjë? A mos duhet që ne, a mos ka aq shumë që nëse unë do të vazhdoj,
ju do të kuptoni që realisht është një mall që duket shumë e bukur nga jashtë, po brenda ka probleme aq të forta sociale sa mund të kthehet nga pozitivitet në një negativitet shumë të madh. Cilat janë këto probleme sociale, Bruna? Paraprakisht, përpara se të pyes edhe për sa i përket procedurave që do të ndiqen, çfarë përcakton paktën drafti në momentin që flasim? Atëherë unë nuk do të bija 100% dakord me atë çfarë zonja Mala i tha, sa i takon nënës surrogate. A kemi, statistika ne për infertilitetin? Me të drejtë zonja Mala i tha, duhet të kemi statistika pastaj çikojmë a është domosdoshmëri ky ligj apo jo. Është shumë e vërtetë ajo që ne nuk kemi dhe në këtë projekt ligj nuk është vendosur në dispozicion të dhënat se sa personave dhe sa grave dhe sa çifteve do t'ju shërbej ky ligj, ky projekt ligj i hartuar. Nëse do të marrë nesër apo pas nesër formën e një ligji për të vënë në zbatim. Por megjithatë unë jam me parimin dhe këtu është pika që kundërshtoi zonjën Malaj që edhe një është shumë. Pra nëse ne i privojmë edhe një gruaje në gjykimin tim mëmsin, edhe qoftë kjo edhe nëpërmjet një nëne zëvendësuese, për mua është shumë. Pra nuk bie dakord që nëse kemi pak, atëherë ne duhet i lëmë njanë këto çifte dhe të vazhdojmë. Sa i takon projekt ligjit, unë e kam parë që në ditën e parë që është hedhur për konsultim për nëna surrogato, ose paraprakisht duhet bërë një përzgjedhje madomendje apo jo, të konstatohet nëse ka shëndet të mirë mendor apo jo fizik gjithashtu, a mund ta mbaj këtë fëmijë në 9 muaj. Ka përcaktuar disa kritere, po janë shumë minimale në gjykimin tim se si ato kanë ardhur. Do duhet të kishte shumë më shumë gjëra të përcaktuara për të mos kaluar pastaj dhe në këtë debatin dhe në këtë frikën e përdorjes, keq përdorjes apo se si do të shkoj e gjithë kjo gjëja në moment. Megjithatë disa nga pikat që e ka përcaktuar, ne nuk kemi vendi parë që mendohet të aplikojmë, sepse derisa ajo të vendoset nga komisionet, parlamenti, ne nuk mund ta bëjmë fakt të kryer që Shqipëria do ta lejojë aplikimin e nënës zëvendësuese. Megjithatë është vendosur vetëm ata të cilët kanë probleme me infertilitetin, po, sepse në Shtetet Bashkuara të Amerikës për shembull nuk do të mund të bëhet një nënë surrogato, apo jo për arsye të vetat personale, pa pasur absolutisht kufizim. Në Shqipëri nuk do të bëhet kjo procedurë për ato gra që e kanë të mundur në gjithë qendjen e tyre që të konceptojnë një shtatzani dhe të sjellin në jetë një fëmijë të shëndetshëm. Do të jetë përcaktuar që gruaja që kërkon të sjellë në jetë një fëmijë nëpërmjet nënës zëvendësuese duhet nëpërmjet komisionit mjekologjor të faktojë dhe të vërtetojë se e ka të pamundur dhe jeta e saj rrezikohet në momentin që ajo koncepton një shtatzani. Fillon nga këtu. Pastaj kemi kriterin për nënën që do të jetë bartëse fetusit të çiftit, pra do të bëhet nëpërmjet një marrëveshje mes dy nënave, po i quaj kështu ose dy grave. Ajo çfarë gruaja që dëshiron të ketë një fëmijë me vezoret e saj, por e ka të pamundur që ajo ta barti këtë fëmijë në trupin e saj, dhe nëna që do të shërbej për 9 muaj si xhep që do mbaj dhe do rrisi. Do rrisi. Që do nxjerrë një krijesë që nuk duhet ta ketë lidhje me emocionin, që nuk duhet ta harrojmë që në momentin fetusi kur lind, para se të lindi, në gjithë ciklin e tij 9 mujor, njeh zërin e nënës, njeh zërin e babait, merret me të njëjtat emocione, krijon shkallën e inteligjencës atë artificialin që po e vendosim ne. Edhe fëmijët, e braktisur që birsohen nga çifte njohin zërin e nënës, por kjo nuk do të thotë që nuk përjetojnë një familje të lumtur pasi birsohen. Pra e njëjta gjë dhe gjenetikisht fëmia do të jetë i çiftit. Po, fëmijët e braktisur tërë jetën e tyre e dashur në kohën e pikërisht asaj që quhet nga 0 deri në 6 vjeç, që fillon nga 0 deri në 2 vjeç, fillon egoja, alter egoja dhe idi, do të thotë ndërgjegja e fëmijës, e kanë shumë të rëndësishme ekzistencën e prindërve dhe ju i dini shumë mirë, janë shkruar libra, janë bërë drama, janë bërë që nga veprat që neve i kemi lexuar që kemi qenë vendjel, këtë diktor Hector Malo me shok, që të regojnë që sa të nevojshme kanë ekzistencën e prindit biologik. Pra ne nuk mund të dalim nga situata reale për ta quajtur këtë mbrekullinë e shekullit. Nuk është se është mrekullia e shekullit, por është një formë alternative për të ndihmuar ato çifte që e kanë të pamundur. Pastaj, pjesa e nënës zëvendësuese do të thotë që çifti nuk është inekzistent
gjatë 9 muajve, pra gjatë 9 muajve që nëna zëvendësuese do të barti fetusin, nëna e cila gjenetikisht është nëna e atij fëmije do të jetë aty. Do të jetë suportuese. Patjetër, sepse do të ketë nëna surrogato ajo e cila e ka në trupin e saj, ëh, dhe zonja Mala i tha me të drejtë. Janë ca procese të cilat ndodhin gjatë 9 muajshit, ëh. Ilir, që të bëjmë vetëm një pyetje. Po, patjetër. Miqësore, ma mirë kuptoni, është debat shumë i ndjeshëm dhe nuk ka lidhje nëse bëhet apo nuk bëhet. Shumë mirë nëse do bëhet, po un kam shumë frikra, jo shumë frikra, po jam shumë objektive në frikrat e mia. Juve, keni fëmi? Dy, të të rojnë. Faleminderit. E ke mbajtur në momentet e lindjes dhe emocionin gjatë gjithë periudhës së shëndetësisë? Po. Sigurisht po. Dhe natyrisht kanë qenë elemente shumë të rëndësishme ku jam e bindur që nga një shkazani në një tjetër ke patur dhe ndryshime dhe ke, ndoshta ke e dyta, je më mësuar dhe më shumë dhe ke mësuar edhe ca gjëra të tjera që ke e para e ke pasur frikra. Në një formë apo në një tjetër, është lekë në karakterin e fëmijëve, po ti shohësh dhe i pari dhe i dyti, kanë ndryshime në sjellje. Sado që janë fëmijët tuaj. Dhe kjo varet nga nëna, ëh, nga stadi, nga periudha që ka përjetuar. Pikërisht. Unë bie dakord që lindja nëpërmjet nënave biologjike dhe ashtu si që kemi edhe debatin e madh për lindje cezariane apo lindje naturale. Pra, unë bje dakor që procesi natural është gjithmon ai më i miri edhe në përshëndetin e fëmijës edhe për nënën. Por jemi përball faktit që ka disa gra dhe unë njoh disa të tilla që nuk arrin të konceptojnë një të përfundojnë një shtatzani, dhe pse duhet u aprivojmë, nëse ata mund të kenë një fëmijë gjenetikisht të tyrin. Po kjo nuk është privi, kjo nuk është nëse ai me të vërtet nuk e ka të mundur ta realizojë këtë gjë, nuk është se e realizon në këtë kauzën tjetër që ne ende nuk e dimë mirë, e kemi thjesht të dëgjuar, e kemi parë ke për shembull ke këto personazhe VIP siç është rasti i atij lojtarit të madh, i cili vendosi që të kishe fëmisur me nënë surrogato dhe pastaj pranoj të kishte edhe fëmijën e tyre dhe historia janë për... Zonja Mare, jo, pyetja është në kontekstin zgjidhje, jo zgjedhje. Pra, Bruna po flet për rastet kur e ka pamundur dhe në kushtet kur një çift e ka domosdoshmëri sjellën një të një fëmijë pse jo nëpërmjet një nëne surrogato. Pra, zgjidhje, jo zgjedhje. Por përballë faktit, nëse jemi në një fakt që duhet të adoptojmë një fëmijë që është i dy prindërve të tjerë dhe përballë një fakti që mund të kesh një fëmijë gjenetikisht tëndin, të cilin ti e ndjek që nga ngjizja dhe deri në momentin që lind, pra ti je i pranishëm në gjithë etapat